Amerikanët kanë shtrirë sot mbështetjen e tyre edhe në fushën e sigurimeve të kapitaleve bankare. Banka Shqiptare Amerikane, pas përurimit të ambienteve të reja të saj, kanë nënshkruar sot një marveshje afatgjatë me Insingun për sigurimin e depozitave të klientëve të kësaj banke. Shërbimi i ri papagesë do t'i japë mundësi depozituesve të Bankës Shqiptare Amerikane, që në raste fatkeqësisht natyrore depozitat e tyre jo vetëm të mos rrezikohen, por edhe të përfitojnë rikthimin e vlerave monetare të derdhura si depozita bankare në vlerën dyfish. Pas në shkrimit të marveshjes, drejtori Insingut Lulzim Minxhozi u shpreh. Ne kemi programe konkrete për zhvillimin e sigurimit jetës në përmjet bankave ose dhe jashtë bankave, sigurimet cilat në kushtet e Shqipërisë do jenë mjaft të dobishme për klientët, do jenë të tila që nuk do jenë thjesht për sigurim në rast fatkeqësie ose në rast vdekje, por dhe për sigurimet të investimeve, pra që klientët mund të blejnë një policë sigurimi jetë, ku mbulohet dhe rasti fatkeqësisë, por ndërkaq që pas një periudhe kohë, le të themi 10 vjet, 15 vjet, klientët do kenë mundësi që të marrin paratë që kanë investuar tek ne plus dhe një interes. Ndërsa presidenti i Bankës Shqiptare Amerikane tha: "This is a new product. This is the most sigurimi i jetës së depozitusit është pra pagesa e primit është komplet falas. Banka e paguan për depozitusit e vet. Kështu që kaq mund të thuhet si gjë e re dhe që është falas. Pastaj takon gjithë klientëve tan që të vendosin, bëjnë zgjedhje në ju pëlqen apo do ta marrin këtë mbulesë police. Over 2000 customers and I'm sure